Tregtim. Shitet një apartament në përbërje të të cilit janë dy dhoma, një kuzhinë dhe një sallon, me sipërfaqe 125 metër katror. Apartamenti ndodhet në qendër të qytetit pranë televizionit Apollon. Çmimi është i arsyeshëm. Të interesuarit mund të kontaktojnë në numër telefoni 70 43 28 dhe celular 069 20 66 033. Raiffeisen Bank di të dallojë çdo nevojë që mund të keni gjatë jetës. Për këtë arsye, ne kemi krijuar paketa produktesh dhe shërbimesh për çdo moshë, cikël dhe stil jete. Vizitoni tani degën tonë më të afërt dhe zgjidhni paketën e produkteve dhe shërbimeve që ju përshtatet më mirë. Kjo është Raiffeisen Bank, një bankë për të gjithë brezat. Ç'kemi shoku, të marr për detyrat e matematikës. Ej, kur të dalim për futboll. Si ia kalon? Fëmijët mirë i ke? Dëgjo, më trego pak serinë e mbrëmshme të telenovelës se nuk e pashë. Alo, Zana. Për çerekore, në rregull, adresa është te Komuna e Parisit mbrapa. Alo, alo, as pica nuk do na lësh të porosisim? Po faturën në fund të muajit? E ç'është kjo? Është telefoni i ri me parapagesë. Pa pagesë mujore apo faturë në fund të muajit. Që dhe ti të na lejosh më në fund të flasim lirshëm. Për herë të parë, vjen telefonia fikse me parapagesë, AMC Fix, pa pagesë mujore, pa kontratë dhe pa faturë. Ju zgjidhni sa dhe kur doni të shpenzoni. Na vizitoni në dyqanet AMC në mbarë vendin. AMC Fix, fiks për shtëpinë tuaj. E shohim botën si ti, plot zgjedhje. Mos i lini paratë tuaja të flenë kot. Investoni të sigurt në bonot e thesarit dhe përfitoni në çast interesat më të larta në vend. Shërbimi më i ri i Postës Shqiptare ju jep mundësinë të hyni në tregun e bonove të thesarit. Thjesht, shpejt dhe me 550 degë në çdo skaj të Shqipërisë. Bonot e thesarit përmes Postës Shqiptare. Investim i sigurt dhe përfitim maksimal. Posta Shqiptare. Kontribuo për vendin tënd. Po kërkoni një vend frymëzimi për projektin tuaj? Apo një vend i cili ju garanton cilësinë, zgjedhjen, çmimet dhe shërbimin? Nëse kërkoni këto, atëherë Kleso ju mirëpret. Tek Kleso ju mund të gjeni një gamë masive, pllaka të përmasave të ndryshme, pllaka spanjolle dhe italiane, gres porcelanata, mozaik të koloreve dhe dimensioneve të ndryshme, fasada murale të brendshme dhe të jashtme, veshje banjash aksesorë, vaska, hidromasazhe, kabina dushi, Kleso, Madhështia e cilësisë. Ne ofrojmë cilësinë më të mirë me çmimin e favorshëm. Dizenjoni ambientin e së ardhmes suaj, vetëm tek Kleso, me adresë në rrugën e Vlorës, pranë shinave të trenit. Të gjithë na kujtojnë si të parët. Për më të vegjlit, jemi fillim. Për shumë të tjerë, rifillim. Dhjetëra mijëra na kanë dhënë besimin. Së bashku kemi rritur shpresën. Mbështetur në teknologjinë më të avancuar. Gjithnjë kemi guxuar. Dhe jemi rritur me sukses. Sot ne 800 punonjës në 5 qendra, ndajmë me ju një qëllim. Bashkë përqafojmë jetën. Me qendër në Tiranë dhe filial tashmë në Fier, firma Ludi vjen pranë jush me larje profesionale për tapete, mokete, karrige, kolltuqe dhe tapiceri të ndryshme. Gjithçka arrihet falë një teknologjie moderne ku përfshihet shkundja e tapetit, Larja, tharja dhe paketimi i tij. Firma Ludi siguron transportin falas nga banesa juaj për në mjediset ku kryhet ky proces dhe anasjelltas. Çmime tepër konkurruese dhe një cilësi maksimale garantohet vetëm nën emrin e firmës prestigjioze Ludi. Adresa, Rruga Fier Lushnje kilometri i parë. Celular 068 20 30 110 068 20 95 957 dhe telefon fiks 034 210 410. Dhe tani e ka radhën, kush e ka radhën? Alo. A, mër plak. Nigjo një sekond, nigjo. Dy shoqe ne dhe duhemi si motra një dashuri, po na troket tek porta. Përfiton aq shumë sa duhet të gjesh një mënyrë që t'i shpenzosh të gjitha. Me paketën javore Plus, për vetëm 400 lek, përfiton 1300 minuta brenda Plus, 30 minuta jashtë Plus, 100 SMS brenda Plus dhe 190 megabajt. Eja në Plus dhe zgjidh ofertat më të mira me çmimin më të lirë, sepse Plus të përket ty. Oh, Lachi boys, isn't that patient? She's going to get to go. Oh, Lachi boys, isn't that patient? She get. Stina e nxehtë ju fton të gjithëve në Darzez. Rëra kurative, pylli i virgjër, ajri i pastër do t'ju kënaqin pa masë. Këtë sezon veror, gjithçka ndryshe. Infrastruktura rrugore, parking i sigurt, lojra për fëmijë, stola për pushuesit, treg me prodhime bio. Pas 20 vjetësh, e gjithë zona dezinfektohet nga mishkonjat. Gjithçka ndryshe në Darzez. Ju mirëpresim. A nuk jeni mërzitur edhe ju nga disa ushqime pa shije dhe jo të shëndetshme? Ne ofrojmë vetëm pula të klasit A, 100% natyrale, rritur pa antibiotik dhe pa hormone. Garantojmë një ditë plot shije dhe një jetë të shëndetshme. Tik tik, pulë e freskët shqiptare, 100% natyrale. Në zemër të natyrës, me një infrastrukturë bashkëkohore, ngrihet në Divjakë Green Park. Zgjidhni Green Park për dasmat, fejesat, ditëlindjet dhe gëzimet tuaja familjare. Green Park. Në dispozicionin tuaj një sallë me 300 vende, gatim tradicional shqiptar dhe europian. Gjithçka në një shërbim të kulturuar. Green Park. Green Park ofron dhoma komode hoteli, pista vallëzimi, lodra për fëmijë, parking të sigurt. Zgjidhni Green Park dhe jepini fund lodhjes. Green Park. Adresa, 1 kilometër në jug të Divjakës, tek ura e Xengut. Telefon 069 31 36 127. Green Park. Karburanti cilësor është i rëndësishëm për të gjithë. Automjeti juaj nuk e mendon se ku të furnizohet. Atë e bëni ju. Kastrati, lider në ruajtjen dhe shpërndarjen e produkteve të karburantit të pastër. Profesionalizëm në shërbim. Njohuritë, eksperienca, të menduarit e bëjnë Kastratin një partner të fortë dhe të besueshëm. Gjendemi në të gjithë Shqipërinë, Kosovë dhe rajon me shpërndarjen me shumicë dhe pakicë. Kudo që të shkoni, shkoni te Kastrati. Aq sa paguani, aq merrni. Kastrati, zgjedhje inteligjente. Bujtina e Gjelit. Për çfarë ka nevojë njeriu që të jetë i lumtur? Të punojë dhe të eksplorojë pafundësisht. Të komunikojë lirshëm në çdo kohë, me të gjithë të afërmit dhe miqtë. Të argëtohet. Me produksionet më të realizuara. Lundroni në internet me shpejtësi fantastike deri në 20 megabit pa limit. Shijoni programacionin më të mirë televiziv në Full HD dhe 3D. Flisni pa fund me çmimet më të ulëta dhe kurseni 80% në faturën e telefonit. Apcom 3 në 1. Për ju në çdo shtëpi. Aty ku gjelbërimi dominon gjithçka, në zemër të natyrës, ndodhet bar restorant Pylli i Levanit. Me hapësira komode për dasma, fejesa, ditëlindje, mbrëmje mature e gjithçka tjetër, Pylli i Levanit është në dispozicionin tuaj në çdo orë të ditës. Mjedisi i gjelbëruar dhe freskia e pemëve do t'ju bëjnë që pasditet t'i kaloni në bar restorant Pylli i Levanit, ku tashmë nuk mungon edhe një park zoologjik. Kemi menduar edhe për fëmijët tuaj. Këndi i lojrave në bar restorant Pylli i Levanit do t'ju kënaqë pa masë, aq sa nuk do të doni të largoheni. Të gjitha këto në bar restorant Pylli i Levanit.